E ndërsa gjetja një vendi parkimi në Durrës është kthyer në një sfit, në anë të rrugës shikon mjete që duket se ndodhen në një muze. Janë makina ose të aksidentuara ose të dala jashtë funksionimit si pasojë e përdorimit, që janë të parkuara në rrugë prej vitesh. Kamera e televizionit Adrianet sjell sot imazhet e marra në shumë rrugë të qytetit, ku shihet qartë se shumë mjete nuk kanë lëvizur prej kohësh. Të papërdorshme, ato kanë ngelur në vendet e parkimit që shumë mirë mund të përdoren për të përditshmen e qytetarëve, por ato nuk lëvizin nga vendi. Ky shqetësim ka vite që është evident në Durrës, por askush nuk e sjell në vëmendje veç medias vendore, për aq kohë sa nuk ka asnjë reagim institucional për to.